Drejt për drejt, do të shkojmë live tani tek Partia Demokratike për të ndjekur përfaqësuesit e degëve 6 dhe 3. Proprietet sociale. T'ju bëj me dije se këtu jemi një pjesë anëtarëve të kryesisë degës numër 6 për të bërë transparent emrat që kanë kërkuar të thirret kuvendi në datën 11 dhjetor. 80% prej delegatëve degës kanë firmosur. 58 prej tyre kanë kërkuar që emrat e tyre të bëhen publik, që do i listoj më poshtë. Onelda Zefi, kryetar e Lidhjes Demokratike të Gruas, Merin Lenk Kurbala, kryetar i Forumit Rinor dhe antar e Këshillit Kombëtar, Adelina Bajram Kaja, kryetar e seksionit 18-60 grup seksionit 2, Agim Ali Boduri, kryetar seksionit 18-66, Alban Feko Hoxhaj, kryetar grup seksionit numër 8, Ali Fasli Kurtbalaj, antar i bordit këshilluas, Arben Baftiar Prendi, kryetar seksionit 18-73-2, grup seksionit 7, Ardian Rahman Kaja, kryetar grup seksionit 2, Armand Qazim Martaneshi, kryetar seksionit 18-64, grup seksionit 3, Artur Muhamet Mitrushi, kryetar seksionit 18-57, grup seksionit 1, Bektash Sali Gjameta, kryetar seksionit 18-70, Beneta Recep Shena, kryetare seksionit 18-73, Drita Mark Doda, antar i bordit këshilluas, Edmir Ali Qelaj, kryetar seksionit 18-67, Eduard Kamber Hajko, sekretar grup seksionit numër 8, Eftali Ardian Kaja, kryetare seksionit 18-59, Elida Petrit Gjeraj, antar i bordit këshilluas, Endrit Luciano Beba, sekretar grup seksioni numër 5, Enea Hasan Dume, kryetar seksioni 18-75, Erido Martin Doja, kryetar seksioni 18-66, grup seksioni 4, Eva Hasan Selami, sekretar grup seksioni 6, Fatmir Fadil Cani, kryetar seksioni 18-58, Fatmir Sadri Nezaj, antar i bordit këshillues, Fatmir Velio Nuzi, kryetar seksionit 18-76, Fidai Jemin Meçani, sekretar grup seksionit 1, Flamur Gjeton Koçeku, kryetar seksionit 18-56, Flogert Recep Gjameta, kryetar seksionit 18-70, Florin Mehmet Kurmekaj, sekretar funksional degës, Geg Mark Margini, kryetar seksionit 18-72, Gjergj Zef Ndoj, kryetar seksionit 18-75, Gzim Zaimaj, kryetar grup seksionit numër 9. Yes. Hate Demush Qela, kryetar e bordit financiar, Hajim Përbarim Buci, kryetar grup seksionit 7, Ibrahim Hysen Osmani, kryetar seksionit 18-75, Ivisa Vehap Stoli, kryetar seksionit 18-68, Jugjers Yli Ibra, kryetar grup seksioni numër 1, Kamber Beqir Beqiri, kryetar seksioni 18-73, grup seksioni 7, Krenar Gjevahir Kajo, kryetar seksioni 18-67, grup seksioni numër 4, Lulzim Mato Shena, antar i bordit këshillues, Marikjara Edmond Ndoja, sekretar grup seksioni numër 4, Maringlen Mark Kolmarku, sekretar grup seksioni numër 7, Qazim Suleiman Lena, kryetar seksionit 18-76, Rigers Shaban Sinani, kryetar seksionit 18-62, dhe Skënder Hamdi Gjyriqi, kryetar grup seksionit numër 4. Tu janë formularët, kush ka dëshirë t'i shikoj, jemi transparent. Sa formular janë tek njësia 6? Tek njësia 6 janë 65 formular. Ju lexuat 58 emra. Po, sepse 7 personat e tjerë janë në marrëdhënie punën në institucione të ndryshme që nuk dëshirojnë të bëhen publik. Kemi telefonuar të gjithë? Pa tjetër. Ka rezultuar 100%? 100%. Faleminderit dhe jo. Punë të barë. Këto janë